martë për të depozituar një kërkesë. Kërkesa ka të bëjë me ekzekutimin e vendimit të gjykatës kushtetuese, i shpallur me dy korrik. Dhe në përmjet kësaj kërkese, të cilën unë e kam dhe me vete, i kemi kërkuar Ministrisë Kulturës që të bëjë ekzekutimin e këti vendimi. Ministria Kulturës, për pos fakti që ka qenë subjekt pali interesuar në gjykatën kushtetuese, nga ana tjetër ka qenë dhe pronare e pronës të teatrit për para se të transferoj me VKM-n 377. Nisur nga fakti që VKM-ja 377 ka dalë antikushtetuese, në këtë moment, në referim të kodit civil, palët kthehen në gjendjen e mëparshme dhe nënkupton që Ministria e Kulturës tashmë është pronare e pronës Teatrit Kombëtar dhe ne këtë i kemi kërkuar. Të marim brapë që pronën e Teatrit Kombëtar, të evidentoj gjithë mungesat, sepse ne jemi koshient, mungojnë dy godinat, mungojnë rekuizitat, mungojnë garderobat, mungojnë arkivi, mungojnë skenografia dhe për mangësirat i kemi kërkuar Ministrisë Kulturës që të fillojë një procedim penal dhe një padim me shpërblim dëmi ndaj Erjon Veliz dhe gjithë zyrtarëve të tjerë të Bashkisë Tiranë. Po kështu i kemi kërkuar që të kërkoj dhe të detyroj Agjencinë Shtetërore të Kadastrës të bëjë transkriptimin e pronës nga Bashkia Tiranë tek Ministria e Kulturës, pra në momenti që ka qenë më 7 maj të 2020, pra një ditë përpara datës VKM-së 377, po kështu i kemi kërkuar Ministrisë të Financave që të anullohet akti normativ për fondin fillestar për fillimin e punimeve për Teatrin Kombëtar. I kemi kërkuar Këshillit Kombëtar të Rregullimit të Territorit që të anulloj lejen e ndërtimit që kanë nxjerrë në favor të Bashkisë Tiranë, pasi në momentet që ne flasim, pronare e vetme e Teatrit Kombëtar është Ministria e Kulturës dhe Ministria e Kulturës në referim të dispozitave ligjore duhet të marrë pronën mbrapsh, sepse prona e Teatrit Kombëtar duhet jetë në referim të arsyetimit që ka bërë gjykata kushtetuese, duhet jetë ashtu dhe aty ku ishte, sepse gjykata kushtetuese ka konstatuar që Teatri Kombëtar ka qenë vlerë trashëgimisë kulturore dhe identitetit kombëtar dhe si e tillë ajo nuk mund të prishej as për shije estetike dhe as për shije të një rrezikshmërie të panevojshme, kështu që gjykata kushtetuese është shprehur qartë asaj që ka qenë dhe në asnjë moment nuk ka proceduar me përjashtimin për shumë element si monument kulture. Kështu që fakti që gjykata kushtetuese ka thënë që Teatri Kombëtar në momentin që është shëmbur ka qenë monument kulture, atëherë detyrimisht Ministria e Kulturës detyrohet me gjithë mjetet e veta ligjore që ta rikthej teatrin aty dhe ashtu siç ishte. Nga ana tjetër, në referim të nenit 320 të kodit penal, çdo pengesë në ekzekutimin e një vendimi gjyqësor është vepër penale dhe ne do procedojmë ndaj ministres Margariti me një procedim të ri penal, pa hedhur poshtë procedimin që kemi bërë në korrik të 2020-s, sepse vendimi gjykatës kushtetuese na dha të drejtë, vendimi gjykatës kushtetuese duke nxjerrë nul VGM-n e transferimit të pronës, ka nxjerrë nul dhe propozimin që është bërë nga ministra Margariti. Kështu që ne përpos atij kallëzimi do çojmë dhe kallëzimin tjetër nëse ministria e kulturës dhe ministra Margariti nuk marrin hapat ligjor për ekzekutimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Kallëzim i ri për ministrin Margariti. Patjetër, dhe ju shikoni dhe sot ne kemi ardhur siç kemi shkuar në gjithë institucionet shtetërore, nuk pat ndonjë dhunë nga ana jonë, nga ana artistëve, kemi ardhur, atë e din ato, kemi ardhur vetëm për të depozituar një kërkesë, edhe shikoni, është një kërkesë drejtuar Ministrisë së Kulturës, sepse kemi vënë dhe palët e interesuar që kanë qenë në gjykatë kushtetuese, kemi thënë dhe kush është objekti i depozitimit të kësaj kërkese, ta ju e kuptoni shumë mirë se kush është institucioni që shkel ligjin, kush është ministra që shkel ligjin, sepse as polici i derës nuk ka tagër që t'i mbylli derën artistëve dhe të mos i lë të futen
në një institucion shtetëror, po mbi të gjitha në një institucion që përfaqëson artin dhe kulturën. Kështu që unë mendoj se ky veprim i ministres Margariti e rëndon shumë pozicionin e saj. Ne e kemi shumë të lehtë, do ta depozitojmë edhe me postë, kështu që ka shumë mënyra për ta depozituar. Pa tjetë do t'a depozitoj me post, sepse ne nuk kemi shfaqur, ne nuk kemi shfaqur asnjëherë. Ju e dini shumë mirë se na keni ndjekur, prej 3 vjetësh e 6 muaj, ne kemi qenë gjithmonë pro protestës paqësore, kemi dëshmuar se kemi qenë, kemi protestuar me art dhe kulturë, kemi qenë kundra dhunës, kemi qenë kundra këtyre akteve të cilat minojnë dhe vendimin e gjykatës kushtetuese, kështu që me gjithë përpjekjen që bëjnë ato, ne këtë e depozitojmë me post, sepse e njeh ligji, dhe që nesër ne do depozitojmë me post dhe kallëzimin penal, qoftë për ministren Margariti, qoftë për këto punonjësit të cilët në shkelje të detyrës mbyllin derën pa asnjë lloj arsyetimi. Ju e patë shumë mirë, ne dy persona do futeshim brenda, siç kemi shkuar në çdo institucion, sepse ju na keni ndjekur, dhe nuk e kuptojmë këtë frikën e institucionit të vetëm i artit dhe i kulturës nuk mund të jetë ky institucion, sepse e pat shumë mirë reagimin e dhunshëm të Ministrisë së Kulturës, ministrisë që duhet përcjelli kulturë, duhet përcjelli art. Kështu që kjo është një reagim që ne në fakt nuk na bën përshtypje, por është një reagim i turpshëm, është një reagim jashtë normave morale dhe ligjore dhe tregon dita ditës se sa të drejt ka pas alianca për mbrojtjen e teatrit. Qoftë me kallëzimet e para, qoftë me kundërshtimet që i kemi bërë ligjit special, qoftë me kundërshtimet që i kemi bërë VKM-s transferimit të pronës, të cilat u vërtetuan dhe nga gjykata kushtetuese, të cilat thanë se teatri kombëtar, përveç se ka qenë një aset i trashëgimisë kulturore dhe identitetit kombëtar, ka qenë dhe një aset me përmasa kombëtare dhe kurseshi nuk mund të kandidiset në një aset me përmasa lokale. Ne do t'i shkojmë deri në fund, ta harroj zonja Margariti, ta harrojnë dhe të gjithë institucionet e tjera që ne do të rriqemi, që nesër në mëngjes do fillojmë me procedimin penal ndaj ministres dhe ndaj gjithë këtyre punonjësve të cilët shkelin haptas ligjin. Faleminderit. Patjetër, sepse ndaj ministres duhet shkojmë në SPAK, ndërsa ndaj punonjësve të policisë do procedojmë me një kallëzim tek prokuroria e Tiranës. Është thash, nëse do shikonim një reagim pozitiv, e kemi përmendur dhe në kërkesë, nëse do shikonim një reagim pozitiv nga ana e Ministrisë së Kulturës, do të ishte në të mirën e tyre, sepse ne nuk heqim dorë nga kallëzimi i korrikut të 2020-s, por kjo do lehtësonte pozicionin e Ministrisë së Kulturës dhe reagimi i sotshëm e rëndon pozicionin e Ministrisë së Kulturës, e rëndon dhe më shumë dhe do përgjigjet edhe për vepra të tjera penale, sepse 320-a dhe 320-a i kodit penal thotë që dënohet deri me burgim personi që pengon ekzekutimin e një vendimi të gjykatës. Aq më shumë që jemi përpara vendimit të gjykatës kushtetuese, i cili është i barabartë me ligjin. Pra, një vendim i gjykatës kushtetuese është ligj. Kështu që le të flasin dhe artistët. Jo, është po. Si e cilësoni këtë pengesën e Ministrisë së Kulturës për depozitimin e kërkesës? Është e komplet e kundalishme. Së del asnjë përfaqësues i ministrisë dalin roje, ndërkohë që këtu s'ke bësh asnjë turm agresive, pas me njerëz të armatosur, asnjë njerëz agresiv, unë jam aktor i teatrit kombëtar. Ky është institucioni nga i cili institucioni im ka varësi direkte dhe e kanë për detyrë të më presin nëse unë shkoj për aksh problem, këta të mbyllin derën, nxjerrin policin. Ama thënë, e para është antiligjore. E dyta, unë nuk pres shumë nga ministre Margariti, me thënë të drejtën, sepse ministres Margariti ju vodhën gërmat në katërt mëngjesit nga bashkia dhe nuk u ndije. U dërgum polici, ju prishën dy teatro kombëtare, për cilët ajo është përgjegjësia në radhë të parë e direkt dhe nuk u ndije fare. Tani bën këto lëra, unë nuk e kuptoj për çfarë është ministre. Për çfarë është ministre? Se ministri ka një funksion politik, ligjor, juridik, për cilin duhet mbaj përgjegjësitë e pozicionit që mban. Unë nuk e kuptoj çfarë ministre është kjo zonja Margariti. Sepse
të shohësh një trajtim të tillë, ndërkohë që i tham zotrisë që është roja i shefi i rojeve etj. Tham, "Okej, okay, dal një përfaqësues i ministrisë." Përfaqësuesi i ministrisë rrin ka dytë dhe japin urdhra atit. Domethënë, një këta kanë një problem të madh që këta nuk zbatojnë as ligjet që kanë bërë vet. Sepse ka një logjik. Ke bërë ca ligje, o ti shtet, o ti parlament, ka ca funksione ministria, ka ca rregulla loje të cilët janë të vendosura me ligj, zbatoj këta, as këto nuk zbatojnë. Unë të del polici dhe të vetë drynin këtu. Unë jom një autoritar, jo në du të futëm brënda. Pse nuk më lejon? Jo, po s'di unë se regullat e mija janë ndryshe. Regullat janë një palë. Si për pushtetin, si për qytetarin, regullat janë një palë, një ligj. Ka një regull, ka është ligji shtetëror. Ky thotë jo, po unë s'njof ligje shtetërore, thotë unë njof ligjet që di unë. Urdhëro, çdo më thënë. Do ministri i kulturës në dieni për depozitimin e kësaj kërkese. S'ka pse të vihet, do vi në dieni. Ne për këtë erdhëm. Do e depozitonim, do merrnim numrin e protokollit, siç funksionon. Dhe faktikisht ne nuk kanë mbyllur edhe institucione të tjera të rëndësishme, nuk duhet të them që Ministria e Kulturës nuk është institucion i rëndësishëm, duhet jetë i rëndësishëm, po tregon që nuk është e tillë. Institucione shumë të rëndësishme ku kemi vajtur, kemi Trokici Aleancë, të paktën formalisht kanë ruajtur përmbajtjen ligjore. Kanë lënë, kemi depozituar, kemi marrë numrin e protokollit, këtu as këthe, domethënë se kuptoj. Nuk e kuptoj gjithë këtë. Nuk e kuptoj fare as ministren, as si do të procedohet në vijim. Po, që dëgjojmë në tona, do ishte shumë më kollaj sikur të hapnin derën, shkonim ta çonim dokumentin ton. Do të çojmë me postë. Por kanë edhe një problem që duke mos pasur moral, on këtyre edhe nuk u bën përshtypje që lën nam, domethënë, kanë këtë të mirë. Erdhi drejt, ju ky është drejtori i rojeve, mua duhet një punonjës i ministrisë. Pra, një përgjigje. Po. Bona me përfaqësues. Shumë mirë. Ministria do të bëjë një përfaqësues të jap përgjigje. Perfekt. Okej. Okay. Shumë faleminderit. Shiç vendosi ministria të dërgojë një përfaqësues. Faleminderit. Ta falenderojmë që na e bëri këtë nder. Ky është detyrim ligjor. Ky është detyrim ligjor, ai ta bën sikur ta ka bërë nder. Po, ç'a themi? Institucion. Jemi për zotëri, jemi. Faleminderit. Më fali, dua të vëmë një fjalë. A e kuptoni? Më falni, a e kuptoni se në shtet jetojmë, një shtet që nuk pranon qytetarët e vet të depozitojnë thjesht një kërkesë. Thjesht një kërkesë. Ne erdhëm këtu në mënyrën më qytetare, do hynin vetëm dy veta, do më protokollonin kërkesën dhe do hiknim. Ky shtet e kuptoni se në gjendje është, ata kanë frikë, mirë thot Lili, kanë frikë këta shtetarë. Ne nuk kemi as molotov, as bomba, as një gjë. Pra, kjo është një mënyrë fashiste, po ja u them, një mënyrë fashiste e këti shteti fashist, që nuk pranon qytetarët e vetë, punonjësit e vetë kulturës, që të vinë të depozitojnë një kërkesë të tyre. Por ne, kësaj çështje do t'i shkojmë deri në fund, dhe këta ta flenë mendjen që ne do t'i shkojmë deri në fund. Përgjegjësia është e tyre. Edhe këti rojes që na mbyll derën, me pas një të drejtë na mbyll derën dhe na qit për jashtë. Për këtë ne jemi të bindur. Luftë deri në fund këtij pushteti mafios. Tani shihni që jemi në kushtet që një grup njerëzish kanë marr peng institucionet shtetërore. Ky zotria këtu ka psikologjinë atyre që e mentorojnë. Ka ca mentor sipër, ka ca tutor, dhe të njëjtën psikologji kanë mësuar dhe aty. Domethënë, ne jemi këtu si në mall të baballarëve tan. Kështu trajtoi dhe institucionin. E kuptoni që institucionet shtetërore janë marrë peng nga një grup njerëzish të cilët vazhdojnë të jenë në pushtet me votat vjedhura? Dhe nuk kam se pranoj unë, rojen aty që thotë ne jemi vlezrit tuaj. Qfar vlezrit tam? Jam pozicionuar në anën e skeqes. Sigurisht, si thotë Berg Budina, nuk je vllajim. Kuptojeni, vetëm se jeni punonjës të thjesht, kjo nuk ju bën më pak fajtor. Kjo nuk ju bën më pak bashkëpunues me krimin. Kuptojeni, mos e justifikoni me rrogën dhe bukën e kalamajve. Se cili nga ne këtu ka shumë gjëra për të humbur privatisht. E me gjitha të njeri u them, nuk rronë vetëm për të ngrënë dhe për ato qefet e përdiqme. Njeri u rronë së pari ta meritoj fjallën njeri me dignitet. E pra jemi në kushtet që pushteti ka rekrutuar njerëz cilët dignitetin i ka vënë shqelmin në kohë. Dhe më vjen keq që kjo armat po shtohet. I bëj një thirrje popullit shqiptar
vini gishtin kokës, jini të ndërgjegjshëm për gjendjen ku jeni katandisur. Nuk ju justifikon ajo që punoj për rrogën e fëmijëve, për bukën e fëmijëve. Jeni njësoj bashkëfajtor në krim, duke vazhduar të mbani këta njerëz me këtë mendësi, me këtë mënyrë në karriget e tyre në këtë lloj forme. Faleminderit. Një dy fjalë për këtë Elvën. Kjo ka frikë dhe mirë bën që ka frikë se e di çka bër, prandaj ka frikë. Po kësaj Elvës, unë i them që kjo Elva ka qenë ke premiera e filmit tim, një nga rastet ku ne jemi hasur në këto eventet kulturore, ku këto fusin hundët dhe kërkojnë të zënë dhe hapsirën tënde, do më thënë se do fusin hundët dhe ke aty ku të takon ty të knaqësh, fusin hundët këto. Dhe të premiera e filmit tim ka dalur dhe ka folur madje për artin dhe për çfarë flet kjo. Dhe të ishte për të të pështyrë në surrat, si që meriton më Elva, të kësha pështyrë aty unë, a e kupton? Nuk të pështym, nuk vin të të pështym këtu, se nuk e kemi lënë për t'ju pështyrë në surat, e kemi lënë t'ju rrafim këshu me ligje dhe me të drejton tonë. Këshu që nuk kepse t'kesh frikë, kepse t'kesh frikë, pra të shikë bërë, për nga ne nuk kepse t'kesh frikë. Ti ke ardhur të premiera filmit tim dhe unë nuk të kam pështyrë në surat si që meriton dhe nuk të kam thënë një gjysëm fjale, sepse unë respektoj eventin dhe respektoj vendin ku punoj dhe gjitha gjërat tjera, kurse ti në këtë vendin këtu ku je punësuar, ti guxon dhe mbyll derën mua, që jam një qytetar në radhë parë, një aktor në radhë dytë dhe guxon dhe i mbyll derën dhe aktorëve të teatrit kombëtar, aktorëve të që janë sa dy fishi i moshës tënde, moj Elva. Bylla është e jotja, Elva. Karrigja nuk është e jotja, mos e harro këtë. Do çohesh nga ajo karrige. Unë në përgjithësi jam kundra të gjithëve që të qarë u thanë këtu. Unë kam mendimin tim. Unë tani e kuptova më në fund që ne jemi një grup kriminelësh që na përplasin derën në turist, sepse të pakton unë, Adriana, Mondi edhe në një tjetër kemi hyrë në të gjitha dyert e prokurorive të gjykatave. Si zotri kemi hyrë brënda, në kam pritur, në kam përcjell, e më the tash edhe tani këta të Ministrisë Kulturës din një gjë që neve nuk e dim, se unë tani e mora vesh që jam kriminali fundit në Tiranë, do me tonë, që nuk me lënë të hyjë brënda. Po kështë turp, to janë qajnë këto paleqollëqe që bëhen. Si su vjen turp në vetja, pa mirë nga neve që nuk u vjen turp. është të mërshme. Po juve pse u lënë për jashta? Të paktën që këtej brënda. Therbi mua betit është që dy veta do hynin brënda. Do të rëzoni një dokument dhe do ikni. Kaqë. Se bëhet ka që madhe? Neve në është argazur lukura me këto protestat. Neve nuk ka që në bëjnë. Ne jemi në pombyllet viti i 4 të vashavash. A që kishtë edhe kjo mandatin. Më i rënd mandati kësaj ministrës, se vetë ministrë kulture nuk është. Po s'ka lidhje fare me kulturën. Si ministrë kulture që mbyllë dyet. Po nuk është ministrë kulture, është ministrë burgu. Kaqë. Në fakt, morë një peshë e pa justifikuar nga një veprim që për mendimin tim është në strategjin e këti pushtetit Trilindjes që kryon dhe tërheqë vëmëndin në gjërja që nuk ka pikë rëndësia. Kjo është metastaza e një pushteti i cili do të kontrolloj gjithë shka dhe nuk kam se përsëris ato që thanë miqtë e mi. Dua të vë theksim në një gjë, zonja ministre, keni detyrimin të këthemi teatrin kombëtar me lirin më të thjesht e dorëzuat tek bashkia, gjykata kushtetuese tha do të këthesh teatrin kombëtar ke përgjegjësim penale që ti të shkosh dhe t'i kërkosh kryetarit të bashkisë ku e kam godinën, ku i kam rekuizitat, ku e kam skenografin, ku i kam kostumet 50 vjeçare. Nëse ti nuk e kërkon këtë, do të ta kërkojmë ne ty në spak. Ky është thelbi i asaj që ne jemi mbledhur dhe nuk është një roje që është bishti i kavalit, por që është bashkëpunëtor dhe armiku im. Ai është fundi i kavalit. Po thelbi është ky që po them unë. Dhe mos kujtoni që me vota të vjedhura do dilni para popullit dhe do thoni që ne kemi të drejtë. Nuk keni drejtë. Sepse gjithë aktiviteti jon 3 vjeçar e më shumë tregoj që të vetëm bindëm një gjykatë kushtetuese, bashkëpunuam me institucionet, bindëm njerëzit që kishim drejt dhe mbritëm në derën tuaj. Jemi shumë të fortë nga që mendoni ju. Dhe një ditë, ja u tha dhe
juli do largohemi nga pushteti. Dhe aty do keni mundësin të përbaleni me drejtsin, me lehtësin më të madhe. Kështu që mendoni për ditët tuaja të zeza, se ne në duke i kemi të zeza, po në fakt jo, i kemi shumë të bardha, si kjo. I kemi ditët e të bardha se po luftojmë për fëmijët e këtyre rojeve që janë kthyer sklever dhe s'kan pik integriteti moral dhe nuk kanë jetojnë kot. Ne nuk jemi sklever dhe shumica e shqiptarëve është si ne, pavarësisht se nuk gjen se ku duhet ta shkarkoj atë dëshirë për liri, për demokraci. Po dita do vi. Vetëm besoni dhe keni për ta parë që këta njerëz do shkojnë para drejtësisë. Kam përshtypjen që në afër po. Jam këtu sot përpara derës së Ministrisë së Kulturës me mendimin që mbase në një të ardhme të kthehet edhe në një ministri arti, sepse realisht kemi vetëm Ministri Kulture. Nuk e di se sa e mbështet kulturën kjo lloj ministrie, po Ministri Arti nuk është, dhe këtu jemi artistë. Unë nuk e di, e din apo jo, pushtetarët, duke filluar nga ministria, dhe me radhë, duke filluar nga kryeministri, presidenti e me radhë, që do të vi një kohë, duan apo s'duan ata. Kjo populli do të thotë, kjo ka qenë ish ministre, ky ka qenë ish kryeministër, ky ka qenë ish president. Ndërsa, për një artist nuk do të thonë kur ka qenë artist, ish artist. Për mend Budinën, derisa të ketë frymë në këtë jetë, nuk do të thotë kur njëri që ka qenë artist, sepse është. Për Medi Malkaj, nuk do thot kur njëri që ka qënë dhe ishte artist, ose është ish artist, a i është sa të ketë frim. Për njëri tanë liqaj, e plot të tjere. Pra, duhet ta kuptojnë këta që na pengojnë neve, që do të vi një dit, do të bëjnë isha, ish. Artisti nuk bëhet kur ish. Edhe një gjë tjetër, kemi arritur në një pikë që, si që thot populli, këta të rrahin, edhe nuk të lënë të ankohesh dhe të qash. Ne nuk po ju akthejmë rrahjen me rrahje, po ju akthejmë dhe po kërkojmë një të drejtë tonë të ankohemi, ose si që thot populli të qaj, të paktën. Më lërë të qaj, më lërë të ankohem, se mirë që po më re. Është që ajo shprehje që e ka thënë një miku jonë që e njohën gjithë artistët që këta të bjen me vare në kokë dhe thonë, shok punëtor, pse do dhëmë koka? Faleminderit. Mirëdita të gjithëve, unë në fakt jetoj jashtë Shqipërisë dhe kam ardhur disa ditë me pushime për të takuar familjen. Me shumë kënaqësi ju bashkova betejës së sotme, që është takimi sotëm që ishte pjesë e betejës ligjore. Mendoj që me sa e kam ndjekur kauzën e teatrit, po dhe shumë miq të mi që jetojmë jashtë shtetit, e shikoj me shumë ndjeshmëri, e shikoj me shumë kujdes dhe mendojmë që drejtësia shqiptare, ose ato sinjale që drejtësia shqiptare po funksionon, do të kalojnë pa tjetër nga rruga dhe nga sheshi teatrit. Ne presim drejtësi, presim që institucionet shqiptare, si që është dhe Ministria e Kulturës, të reagojnë ndaj veprimeve të gjykatës kushtetuese, dhe si që shikoni, sot ishte një reagim zhgënjues nga institucioni, gjithsesi mendoj që ne si qytetarë këtë kemi në dorë, reagimin, prandaj mbështetje absolute të gjithve atyre që kanë dhënë një dorë, qoftë me shkrim, qoftë me kontributin e tyre të përditshëm, një natë pa gjumë në teatrin kombëtar, ashtu si dhe sidomos ata që po ndjekin me shumë
trimëri, betejën ligjore, pavarësisht se në, siç e shikoni, në kushte shumë të pabarabarta. Unë do nisem për 2 ditë nga Shqipëria dhe siç e shikoni e kam marrë me shumë krenari dhe kam veshur këtë bluzë dhe është një bluzë që do më kujtojë në çdo moment që në Shqipëri, në vendin tim, ka njerëz që në çdo moment po bëjnë një akt qëndrese. Nuk është e thonë të jenë të gjithë këtu, se cili që vendos një gur në kauzën e teatrit kombëtar dhe në rezistencën kundër një pushteti të korruptuar, që shumë e qartë që është i korruptuar, është çdo kontribut është i mirëpritur. Prandaj teatri ashtu siç ishte, aty ku ishte. Nuk kemi qenë kurrë vetëm, kemi pas dhe njerëz si Edona, kemi pas dhe operator si Djali, që kanë qenë me zemër dhe me shpirt dhe nëse ka rezistuar, është dhe falësh. Faleminderit, është detyrë të përgjegjësi. Po dishim që kemi qenë në çdo protestë, në çdo reagim të aliancës për mbrojtjen e teatrit. A do ketë do prisni reagimin e Ministrisë së Kulturës Adriana? Nuk do prisni përfaqësuesit sepse ministria do të më komisioner në rrim diell tani. Sikur s'ka kuptim, kjo është tallje, nuk mund tallem me ne. Veprimi që bën nuk na pengoi, por na ndihmoi. Kuptuam më mirë se me çfarë kemi të bëjmë, jo vetëm ne, por gjithë publiku. Veprimet tona ne i kryejmë edhe në rrugë të tjera, nuk ka asnjë lloj problemi. Na vjen keq që drejtuesi i institucioneve publike është policia e shtetit dhe jo kreu i institucionit. Kjo tregon se jo për vetëm kanë frikë dhe janë në të padrejtën e tyre, por kjo tregon se ne jemi duke arritur një fitore e cila shumë shpejt do të konkretizohet me rindërtimin e teatrit aty ku ishte.